Qit moral, po moral, i mbani mend kryeveprat e kryeministrit, e ne do të ruajmë familjen, e ne do të kufizojmë varësinë nga bixhozi, ne do të mbrojmë fëmijën. U mbrojtën? Ne do të luftojmë pastrimin e parave. Ore, unë për kokën time desh u futa në kultin e tij, ore, nga aq premtimi i bukur ishte, më pëlqeu dhe mua. Shumë fare edhe... Jo, ore, se s'jam. Po jo, jam as i fshehur, as i pafshehur unë. Do mbrojmë edhe, pastaj, ça ndodh tani me këtë që bën, se tani e tha dhe ta thotë prapë. Që që bëjmë tani? Me këtë lloj biznesi që do hapin këta, njerëzit nuk do hapin licenca. Njerëzit do fshehin tatime, njerëzit do fshehin TVSH-në, njerëzit do vazhdojnë të lujnë fshehurazi nga ne siç po lujnë. Të tërë, të tërë po lujnë. Bile, te lagja pak më poshtë lagjes time, ke një, te Myslim Shyri, unë di katër vende që janë nga tre makina. Se nuk janë edhe, jo, nuk janë, nuk janë fjala, mirë, atë nuk janë, edhe nuk janë fjala e fundit e intelektualizmit, përgjithsisht. Dhe këta kujtojnë se ligji është miratuar dhe është bërë e ligjshme. E do, pra ti po dënon njerëz sot për një aktivitet që praktikisht është me ligj është miratuar. Po nuk janë bërë aktet nënligjore. Pra, domethënë, ata që nuk bëjnë aktet nuk dënohen, dhe ata kanë shkel ligjin, se ligji thotë për 6 muaj duhet bësh aktet nënligjore. Pra ata që kanë bërë ligjin, që nuk shkelin, që shkelin ligjin, nuk bëjnë akte nënligjore, nuk dënohen. Këta që kujtojnë se bastet janë bërë të ligjshme, se tash dhe përgjithsisht nuk kapin. Ti tani do kishe një propozim më të mirë se ky? Po, do e kisha, do e kisha filluar atje ku lam me pika fizike, vetëm se do ta kisha që të ishte më e kontrollueshme, vetëm se do bëja që online do kishte koeficient më të mirë se sa fizikja, në mënyrë që t'i shtyje gradualisht drejt drejt online-it, por do ta filloja me fizike. Fizika kontrollohet më kollaj, fizika është Ishin edhe qendra sociale, njerëzit shkonin shikonin ndeshjet sa të rrije në shtëpi të ziheshe me gruan se duhej katër televizorë për të parë katër ndeshje. Me gruan mund të bëjë dashuri me gruan, ç'është kjo? Po, mund të ziheshe me gruan. Po çfarë mentalitet burrash? Jo, e vetmja grua dëgjon këtë gjë nga burra. Jo, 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 e di kush problemi. Se mund të ziheni me gratë. Ja, po ta them unë arsye. Se ka 6 ditë. Janë zënë pas seksit, e kupton? Po, Përpara. Pas seksit, kur kryen punë u zunë. Se këtu mund ta themi. Po. Ore ka ndeshje 6 ditë në javë, nuk është se don 6 po ditë në javë, nuk ë. Këtu ke të drejtë. Si ta jap unë bora. Ke të drejtë. Po jo më tani fillojnë ndeshjet në orën 4 Manchester Liverpool. U bët më të zjarrta tani. 6 po. Bayern Dortmund. Po gjejmë justifikime zote, po gjejmë justifikime. 400 minuta po, do mbrëm një seks, pa bash. Pastaj ti atje kishe kishe shokët, kishe katër televizorë që shikoje katër ndeshje njëkohësisht. Pra ishin qendra sociale përtej asaj. Një sekond. Është dhe gjëja më kryesore, që aty mund të shash me rrob shpie pa problem. Po, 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 se... Unë un për shembull që unë nuk merrem me këto, nuk i po, dëgjoj ndeshjet. Herë pas here, po, jo, jo, herë pas here jo, dëgjoj në lagje, o Paulin, ti duhet ta interpretosh këtë, se shiko sa e bukur që është. Unë në dhomë duke punuar dhe befas vjen si nga fundi. Po më shkruan gruaja thotë Kishe ne në shpi, thot me një gjuhë ato, thot, që po bën atë? A, ka drejtë atë. Jam me gruan tënde jam gjithmonë dhe ti e di që e respektoj. Po, po, e mbylla këtu. Janë baste gjithu, s'kam po ta jap një herë, po ta jap një herë fjalën dhe po ta jap se po ty po ta kërkoj këtë. Jam në shtëpi në dhomë duke punuar. Dhe nga fundi i dheut dëgjohet një ulurim prej luani. Them unë, është bërë ndonjë gol patjetër. Sepse aty e kuptoj se shqiptarët aktivizohen vetëm për gol. Kur bëhet gol, bërtet shqiptari. Po, po s'u bë gol, shqiptarit nuk bërtet. Kështu që tani në aty, në aty e dua këtë. Në aty e dua. Unë dua të them diçka, nuk unë nuk dua të bëj kontrapedalin. Unë jam një pastor i cili sinqerisht është në jetën time si pastor në 34 vite. Më ka qëlluar që të shoh gjëra edhe të dëgjoj gjëra të cilat e shoh rrezikun në në bixhoz edhe në skedina. Shiko, e zeza është e zezë, ndaç të jetë një pikë, ndaç të jetë një mullar. Ajo është e zezë. E keqja nuk mund të thuhet e vogël apo e madhe. Nëse është e keqe, është e keqe. Pedofilia Nëse ne flasim, është e vërtetë që është Pedofilia si si do të ça emri do vëmë pedofilisë që ka nga priftërinjtë nëpër botë. Është absolutisht.